Bashkia e Shkodrës ka artuar një rezolutë e cila do t'i drejtojë qeverisë shqiptare në lidhje me mungesën në fondet në këtë bashki, e cila sa e dhe konë grantëve ngelet ndërë bashkite fundit në vënd. Në materialen që do diskutohet në mbledhen e këshidu të bashkisë Shkodrës, citohet se kjo rezolutë vjen nga interesi i qëtarve dhe i komitetit Shkodrës për shërbime cilësore dhe logarithonje demokratike sa më pranë qëtarve. Nga nga bashkisë Shkodrës në këtë rezolutë shpresë shqetsimi i thellë dhe e kundërshtimi bazuar mbi fakte dhe dëna zyrtare ndaj vendimeve të pa drejta, preferenciale të pa argumentuar nga nga qeveris, shpjeguar në rezultatet të cilat tashme janë bërë publike ku nga nga qeveris, Komiteti i Zhvillimit të Rajoneve përmes programit të fondit të zhvillimit të rajoneve, me vendimet për katë se deri në datën 4 gusht, ka alokuar 79% të fondeve janë shpërndar për bashkitë, ku 21% për agjensinë kombëtare për fondin shqiptar zhvillimit dhe a këshëin, bashkja shkodër, ka aplikuar tek të gjitha thirjet si pas programeve, dërko që janë akurduar vetëm 0.8% e totalit të fondeve, duke bërë që bashkja Shkodrës të marë 20 herë më pak se bashkja tiranës, 10 herë më pak se dursi, 9 herë më pak se korqa, 1.5 herë më pak se bashkja dibër, skrapare roskovec, bashkja Shkodrës, nga anë atjetër, bën me dje, së është e gashme për të punuar së bashku me gjithë faktorët në të mirë të qyetarve dhe të bashkisë shkodrës. të shkodrës. Ato kërkojnë nga qeveria, sigurimin e mbështetjes së nevojshme të balancuar financiare për rritjen e standarteve në ofrimin e shërbimeve, garantimin e mbështetjes së nevojshme financiare, për ushtrimin e funksioneve dhe kompetencave deleguara pas reformës administrativo territoriale, ndarjen me transparentës e si pas kriterive të përcaktuar ligjore, të fondit për zhvillimin e rajonave, për mbështetjen e zhvillimit të territorit e komunitetit bashkisë të Shkodrës marrën me njërë të masëve të nevojshme që bashkia Shkodrës, njësi e qeverisës vendore prekur nga reorganizimi të funksionojë normalisht duke shlyër detyrimet e mbartura nga ish njësit administrative për të garantuar kryrën e shërbimeve basë publike për populatën për katëse për periudhën transitore.